Të them të vërtetën, Xhaka dhe Shaqiri kanë qenë më të kritikuarit. Po, u përfol më shumë për flokët e tij, për ngjyrën sesa. Mund të themi që ishte edhe një farë, mund të themi mbështesa racizmi, sepse nuk mund merret kush me bojën e flokëve dhe me atë çfarë një kapiten ekipi mund bëj me pjesën e flokëve të tij apo me mjekrën e tij apo me dveshurën e tij apo me Lamborghini-n e tij që thonin kalonin deri te makinat. Por reagimi ishte i mirë, si Xhakës, ashtu edhe i Shaqirit, sot në këtë 90 minutë, dhe ishte një çfryrje e të dy sportistëve gjatë 90 minutësit në fushë, sepse të kritikohesh nga një media, kishin 4 apo 5 ditë që vetëm Xhaka dhe Shaqiri ishin ndër më të kritikuarit, besoj që kjo ishte një armë plus për Xhakën dhe për Shaqirin që reaguan në mënyrë më të mirë. Sepse edhe po të shikosh ishte një Turqie, si që thashtë dhe më parë, shumë e dobë dhe mënyra më e mirë, ose si që themi që një ndeshje e letë për Zvicrën, besoj që u dha një shtys të madhe për ndeshën tjetër që si Xhaka, ashtu edhe Shaqiri mund të bëjnë dhe më mirë për Zvicrën.